Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse lyhen fytyrën me krem kur marrin abdes, a duhet të pastrojmë një herë fytyrën, pastaj të marrim abdes apo të marrim abdes normal? Allahu e shpërblet. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse krema është e tillë, materiali është i tillë që nuk e lejon deportimin e ujit në lëkurë, do të më pastrua në fytyrën pastaj më marr abdes. Nëse është e materialit të tillë që e lejon deportimin e ujit në lëkurë, nuk ka nevojë me pastru fytyrën në herë para më marr abdes. Atëherë do të pyetja çu shkena mundësina me ditë a është e tillë që lejon deportimin e ujit, a nuk është e tillë që lejon deportimin e ujit. Mirë, mas e lehtë dhe saktë është çdo krem që në vete përmban fortësi si do të jetë plastike, pasi që vendoset, ato do të më heqë tani me marr abdes, për shkak se formon shtresë. Nëse formon shtresë mbi lëkurë, nuk lejohet me marr abdes mbi të, do të më heqë ato, pastaj me marr abdes. Nëse nuk është e tillë, sikur që ato krema të zakonshme që i përdorin vllazërit, nuk është një problem me marr abdes me të, Allahu a'lam.